Drejtori i përkohshëm i Agjencisë së Administrimit Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara, Adrian Koni, është kërkuar nga detyra pas akuzave të shumta për korrupsion dhe lidhjeve të tij me botën e krimit, raportuar dhe nga pamfleti. I emëruar nga Bledar Çuçi menjëherë pasi ky u bë ministri i brendshëm, Koni përdori fuqinë e dhënë prej ministrit për të bërë zullume me pasuritë e sekuestruara. Sinjali i parë i lidhjes së këtij drejtori me grupet dhe eksponentë të botës së krimit u dha nga kontrolli i lartë i shtetit me informacionin drejtuar ministrit të brendshëm Tauland Balla se në inventarin e pasurive të sekuestruara mungojnë 24 makina luksoze të cilat rezultojnë të zhdukura. Kështu që në muajin shtator 2023, KLSH-i i kërkoi ministrit të brendshëm Tauland Balla të shkarkojë Adrian Konin dhe ta përjashtojë përgjithmonë nga administrata shtetërore, pasi ishte konstatuar se i ka shkaktuar mbi 100 milion euro humbje arkës së shtetit. Gjatë auditimit, KLSH-i kishte zbuluar edhe faktin që drejtori Adrian Koni u kishte rikthyer pasuritë sekuestruara dhe konfiskuara shumë kriminalëve trafikantëve, duke u ashitur në ankande me çmime 20-30% të vlerës së tyre ose falas pa vendime drejtësie. Koni u jepte makinat personazheve të botës së krimit ilegalisht, që t'i përdorin ato në veprimtari kriminale me targa false, dhe sipas pazarit me drejtorin Adrian Koni, t'i rikthejnë përsëri në qendrën ku mbahen të bllokuara. I ndodhur para fakteve të pakundërshtueshme, ministri Balla ka vendosur të largojë nga posti Adrian Konin dhe ta zëvendësoi atë me Idriz Haxhiajin, i cili u emërua drejtori i përkohshëm i Agjencisë së Administrimit Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara. Haxhiaj do të drejtojë përkohësisht agjencinë deri në përzgjedhjen e drejtuesit të ri, i cili do të dalë nga një proces i hapur konkurimi sipas parashikimeve të ligjit për nënpunësin civil. Pas dorëheqjes së ish drejtorit të Agjencisë së Administrimit Pasurive të Sekuestruara dhe Konfiskuara, zoti Adrian Koni, ministri i brendshëm, ka prezantuar drejtorin e ri të agjencisë, zotin Idriz Haxhiaj. Prezantimi i tij është bërë në Ministrinë e Brendshme me praninë të punojësve të APSK-s. Ai do të drejtojë përkohësisht agjencinë deri në përzgjedhjen e drejtuesit të ri, i cili do të dalë nga një proces i hapur konkurimi, sipas parashikimeve të ligjit për nënpunësin civil. Zoti Haxhiaj mban aktualisht detyrën e drejtorit të politikave të rendit dhe sigurisë publike në Ministrinë e Brendshme, thuhet në njoftim.